në personin e qazimulletit për qeshet, tallet, për buzet dhe shtohet urrëtia kolektive ndaj shtresës të mesme qytetare, po e quaj unë, sepse asaj shtrese i kemi përkitur para luftës dytë botërore, shtresa e shkolluar, që nuk përkrate idejt e komunizmit, por njëkohësisht komuniteti autokton i Tiranës, si dhe traditat, zakonet, madje dhe besimi fetar i caktuar, por në besimin fetar të Zotit Qazimulleti, sigurisht që përqeshe i gjithë besimi, të gjitha fetë në tërsi. Gjithmonë në shërbim të ideologjisë komuniste. Ky ka qenë për jetimi, për qenë i sinqert. Vetë Zotin Drenika, në fakt, ka kërkuar ndjesë mbas viteve 90 për aktrimin në këtë komedi. Pasi, sidomos mbas viteve 90, është vënë në dieni edhe të fatit që ka pësuar qazimi, por më shumëti bashkëshortja dhe i biri.